Gjenë gjithë kodet të wireless-it, mi afton vetëm toni zonën ku ndolleni dhe si që shikoni për shembull, keni kodet të wireless-it me emrat e rrugëve dhe emrat e kodeve. Mund të marr dyshi nëse do hapësh dalin fotot edhe kodi që është 2016-2016. Është i thjeshtë në përdorim, mjafton vetëm se duhet keni GPS-in gjithmonë të hapur. Location phone. Nëse video pëlqeni, jepni një like dhe vazhdoni të më ndiqni. Faleminderit. Ciao.